Ja te kemi sërish në kuzhinën tonë me një tjetër recetë. Domatet ne jeshile. Jemi mësuar me domatet jeshile që ne bëjmë turshi. Por normalisht është edhe një recetë tjetër që ne e gatuajmë me vezë dhe me pana. Është një recetë e dukagjinit, sepse edhe një recetë tjetër, një kliko. Kliko me domate jeshile. Po, me domate. Dhe si të gjitha, recetat e tjera me gliko, kështu më duhet edhe mua, më duhet sheqeri, më duhet një shkop kanel, karafil, nëse ju e dëshironi që ta keni staranisën, mund ta vendosni, në të kundërt nuk e vendosni, s'ka problem, nëse doni të vendosni barbarozën e vendosni, po prap janë opcionale, dhe lëngu i limonit që ndihmon në mos të trashet, lëngu nga sheqeri, kaq. Ju e keni dhe në ekran, po i lexoni produktet, reçel me domate jeshile. I kemi në tek, i presim shumë në copëza. I presim në copëza të mëdha, mund i presim në copëza në gjysmë hëne, si të dëshironi ju, nuk ka shumë rëndësi. Sheqerin e vendosni në darkë bashkë me domate, derisa, shiko, të krijohet një masë kremoze. Një masë kremoze. Normalisht unë i kam shtuar tani edhe një pjesë sheqeri. I kam shtuar një pjesë sheqeri, pra do të qëndroj dhe më gjatë. Dhe, si që kam... Pra, i kemi sheqerosur. I kemi sheqerosur dhe i kemi sheqerosur, ama të thonë atë fjale në ëmbël shumë. I shtoj këtu direkt në tenxhere. Të domate jeshile nuk kanë edhe shumë, nuk kanë aciditet nga krasime domate të tjera. Shtoj gjithë masën, shikos kam shtuar lëngun e limonit dhe për një herë masa... Qimentoset, edhe kur themi ne, për një sështen që qimentoset. Qimentoset që qeri sa, ja të fshide pakës duart, dhe e lëm të zij avash, avash, avash. Pa tjetër, do të lë deri sa, e shikoni pa i shtuar fare ujë, pa i shtuar fare ujë. Nuk i kam shtuar masën e sheqerit të duhur, thjesht, sa? Ju e keni masën të shkruar, dhe unë sërisht e ndihmoj të tretet. Do të marë. Edhe limoni, Dani. Bëjmë një limoni. Masazhim. Që mos kemi. Të lëngje të grumbullohen brënda. Të plot apo gjysmën? Një limon të plot, të shtojmë. Përveç aromës dhe shijes, i mban dhe këshu të forta si që janë vetë domatet jeshile. Të prera në forma për salatë. Renden. Nga duhet edhe pak nga lëkura. Dhe pisa tjetër e limonit, nuk do hidhet, pa dyshim. Jo, jo, absolutisht. Do t'a lëktu, do t'a lëktu, pastaj do t'a lëktu. Pa tjetër që do t'a lëktu. Pra, se bëhet në formën e pures. Pra, si të shikoni, ja, dhe në formën e pures. Shtoj. Staranisën, nëse ju gjithmonë e dëshironi dhe kanelën dhe shkopinë e karafilit. Ose gozhë karafili, si të doni ju. Mund të tingëlloj duke të pak e quditshme, për të shumë. Shumë e quditshme si reçel, po kur ta provojmë pas të kemi kumbu i vjeshtor që bëhet e til. Në gjanë, është shalqiri që bëhet i til, pra janë disa që të tila. Pas të që kalon në glikot, të gjitha glikot, kalon duke i lën me sheqer. Të jenë 6 orë, ose nga darka dhe në mëgjes të jenë. Të shëqerosur, adhe më pas djerja duhet avash, avash. Për të gjitha, për të gjitha, për të gjitha. Ara, glikoare, e njëjtë. Dhe e lë. Shumë durim që të bëhet avash, avash, avash.
Pra nuk shpejtojmë as edhe një gjë. Unë që të zjejnë dhe të dhe shojnë lëngjet e duhura.